Talentja e muzikës për fëmijë nga Shqipëria, Ana Kodra, e cila është njëkohësisht edhe fituese e disa çmimeve në arenën ndërkombëtare, po qëndron në Ferizaj këto ditë për të lidhur bashkëpunime me talentet e moshës së saj në Ferizaj. Ajo tashmë ka krijuar një këngë si duet bashkë me këngëtarin ferizajas Erik Grainca dhe nga ky projekt është ndarë mjaft e kënaqur. Ndërkaq talenti i Ana Kodrës vlerësohet mjaft lart edhe nga profesoresha e lëndëve të muzikës Lindita Isufi, e cila po ndihmon që bashkëpunimet e fëmijëve kosovar dhe të atyre nga Shqipëria të jenë sa më të shpeshta në fushën e muzikës. Po, Ana Kodra gjendet në Ferizaj për një arsye, sepse kjo ka një zë të mrekullueshëm dhe unë thjesht e quaj një mrekulli, jo vetëm unë, po të gjithë publiku i gjerë, të cilën e njohin Ana Kodrën, e vlerësojnë me një zë të veçantë. Kjo ka ardhur këtu në qytetin e Ferizajt për të bërë disa projekte, por ka qenë pjesëmarrëse në një aktivitet në festivalin e fëmijëve Lipjani Këndon. Kurse vet Ana Kodra tregon për televizionin Liria se po përjeton një përvojë mjaft të bukur në Ferizaj, duke i inkurajuar edhe të gjithë fëmijët e tjerë që kanë talent për muzikë që të punojnë sa më shumë në promovimin e tyre. Tani kam ardhur sepse ishte festivali Liridona Spahiut, edhe po bëheshi ishte në Lipjan e Këndon, edhe prandaj kam ardhur këtu, isha pjesë e jurisë, edhe erdha këtu, po tani kam edhe një duet që do ta xhiroj. E kam xhiruar më saktë, po do dali më vonë. Vitin e kaluar kam qenë në Junior Eurovision. Aty përfaqësova Shqipërinë dhe dola vendi i 13 apo i 14, nuk më kujtohet. Dhe prandaj pastaj shkova tek The Voice Kids, atje shkova deri në finale, deri në fund, po pastaj nuk e mora çmimin. Kam bërë shumë aktivitete të tjera, po këto ishin dy nga më të rëndësishmet që kam marrë pjesë. Tani nuk e di se çfarë do presim, po gjë e sigurt që di unë është që gjithmonë kam për të qenë këngëtare. Nuk e ndroj këtë rrugë. Unë i them që në qoftë se duan të këndojnë, në qoftë se kanë talent, që ta shprehin talentin, ta nxjerrin zërin jashtë, se fundja nuk bëhet nami. Njohës të muzikës për fëmijë tregojnë se Ferizaj me festivalet e shumta të këngës për fëmijë viteve të fundit është bërë një qendër e talenteve muzikor, por ka ende nevojë për një përkrahje më të madhe që këta këngëtarë të vegjël të prodhojnë vlera të vërteta muzikore. Po ka mjaft talent të Ferizaj, qyteti Ferizajt ka një numër të madh të talenteve, mirë po tash këto festivalet, këto aktivitetet e ndryshme po ju japin mundësinë që të prezantojnë talentet e tyre. Pastaj nëpërmjet këtyre festivaleve po kemi mundësi të kemi njerëz sikur Ana Kodra për shembull, diçka të vinë nga Tirana, nga qendra të ndryshme edhe jashtë Kosovës dhe po i gërshetojnë ose si të them, po bashkëpunojnë njëra me tjetrën dhe kjo është një zgjidhje e mirë. Këngëtarja e vogël nga Tirana Ana Kodra në fund të këtij tregimi televiziv si një talent e rrallë sjell disa tinguj të bukur muzikor. I always been